Përshëndetje kryetar, përshëndetje për gjithë pranishmit në sallë. Mirë se keni ardhur në seancën e 7 të rregullt për vitin 2024. Materialin besoj që e keni pranuar. Familjare, jam prekur nga vërshimet që ndodhen muajin e kaluar në disa fshatra të komunës sonë. Komisioni komunal për vlerësimin e dëmëve është duke bërë vlerësimin në teren. Andaj ju bëj thirrje që me fotografi dhe dëshmi tjera të dëmëve që ua janë shkaktuar ti drejtoni këtij komisioni komunal, i cili do ta bëj vlerësimin e tyre dhe do ta sjell raportin përfundimtar në kuvendin komunal. Dhe në kuvendin komunal për miratimin dhe procedimin të më të tjeshëm. Besoj se qeveria qendrore, e cila është përgjegjëse për kompenzimin e dëmëve të shkaktuara nga fatkeqësitë natyrore, do t'i marrë parasysh të gjitha kërkesat e qytetarëve tanë dhe do të ndalë në krahët e tyre. Ju faleminderit. Para se ta qesim rëndin e ditës në votim, a do dikush të vërë të rëndit të ditës. Me marë fjallë. Në qovë se jo atëherë të qesim në votim, kush është pro të rëndit ditës? Me 20 e 1 vota pro, 1 kundër dhe 1 abstenim, e miratojmë nga një ditës. Atëherë, fillojmë të petita parë. Miratimi i proces verbal dhe nga seanca 4 dhe seanca 5. A do dikush me marë fjallën? Në qovë se jo, e edhe me votim. Kush është pro miratimi të proces verbal edhe? A ka kundër? A ka abstenim? Me 23 vota pro, 0 kundër dhe 0 abstenim, e miratojmë edhe pikën e parë. Fillojmë te pika e dytë, raporti i auditorit të jashtëm. Atëherë, kush do me marë fjallën? Shpjegimi i vini e pa fjallë. Më përshëndetje, nderuar kryesuese. Përshëndetje, nderuar kryetar, të nderuar drejtor, kolegë asambleist, qytetarë të nderuar të Dragashit, ju përshëndes të gjithëve. Në këtë pikë të rëndë ditës, po diskutojmë për një dokument shumë të rëndësishëm, i cili dokument të regon se nëse ka pasur gjatë këti viti shkelje nga anë ekzekutivit, apo jo, e që është dokument që për mu konsiderot një dokument profesional për njerëzve me të mirë të mundëshem të gjetjeve cilat gjetje konsideron të mira apo të këshia e që janë auditoret e jashtë. E kam lexuar me vëmendje këtë material
cilën nga kanë dërguë ekzekutivi, dokument cilën e ka dërguë auditori i jashtëm tek ekzekutivi. Nuk do të kyçem diskutoj shumë thellë për këtë dokument, pasi që edhe fizikisht nuk janë në gjendje shumë diskutoj, por naturisht që do të mundohem të ndalim në ato pikat cilat është mirë që ti paraqesim para qytetarëve. Naturisht do të kaloj direkt në faqen e 6 dhe gjetjet dhe rekomandimet cilat i kanë dhënë auditori i jashtëm për ekzekutivin. Dhe në këtë pikë shohim se komuna e jonë nuk qëndron edhe keq, mirë po ajo që më shqetësoj mua është se këtë vit kemi edhe një gjetje të re nga ana e auditorëve që në vitet e kaluara nuk ka qenë. Pra, nga 4 gjetje që kanë qenë vitit kaluar, edhe një bazë të auditorit është këtë vit, pra në vitin 2023. Do t'i lexoj një nga një pra këto gjetje dhe rekomandimet e auditorit e jashtëm, cilat janë dhënë nga auditorit. E që kanë të bëjnë me në para me vonesat, me pagesa që ka qenë edhe në vitin e kaluar, mungesë e efikasitetin në dhenjë me qirat pronave komunale, gjithashtu mangësi në regjistrimin e pasurisë, gjithashtu ka qenë menaxhim jo efikas i llogarive të arktueshme edhe të pagueshme, e tjetra e fundit e 5 mos kompletimi njësisë auditimit e brendshëm. Besoj kjo gjetje është dashur të jetë edhe në vitin e kaluar, sepse njësi auditimit të brendshëm funksionon kështu që shumë vite, ndoshta prej mas luftës, është njëjtë. Edhe asnjëherë nuk është kompletuar kjo njësi ashtu siç e kërkon edhe auditori. Prandaj unë pres që në vitet në vazhdim, apo edhe këtë vit që ky ekzekutiv e ka mundësin që ta kompletoj këtë njësi, ta kompletoj dhe me vitin e arshëm mos tjetë me si gjetje, por tjetë e kompletuar dhe komuna jonë të mbetet ndoshta edhe me 3 apo me 2 gjetje, cilat nuk do të mund ndoshta të arrim të i kompletoj në basë kërkesave të auditorit të jashtëm. Nderuar drejtor, në një prononcim tuaj në këtu që e ke bon me një sonë, pa të thonë që është një prej dokumenteve më të mira, apo raport i auditorit me i miri mund që. Unë po besoj që po të kishë qenë raporti me i miri mund që më tash dhe të kishën qenë vetëm me 2 gjetje, apo dhe 3. Nuk po besoj që në momentin që ki gjetje 3, tjetë raporti maj mirë, i mundës. Absolutisht, nuk po mëjtë tash me edhon atë prononcimin tem apo atë mendimin tem për ty se ti që ka ke mendue në atë seancë për këtë raport, dhe nuk e di sak nëse e ke di që ki gjetje 3 apo jo. Por, një pyetje, nderuar drejtor, desha ta bëjnë direkt ty. Kemi këtu 2 gjetjet e viteve të kaluara. Dhe statusi që ka dhënë auditori jashtëm është se nuk ka filluar zbatimi fare. Ka të bëjnë me pasurit, dhe tjetra është llogaritë e arktueshme. Janë 2 gjetjet e vitit 2022, që në vitin 2023, në basë auditorit e jashtëm nuk ka filluar fare zbatim. E keni parasysh dhe keni marë masat e dura që të filloj
edhe zbatimi i këtyre dy gjetjeve, apo jo, deri me tani. Presë përgjigje nga ti. Dhe tjetra që desha ta diskutoj, por nëse më lejohet, edhe pse kemi në pikën tjetër trendit ditës, ajo që më ranë sy ishte që tek rekomandimi i plotësimit vendeve, tek auditori i branqim nuk keni dhonë. Jo, në proshtesë, në përminë, Të është edhe... Tërë edhe njerë drejtor për i tjenë që e patat të fundit, edhe pse du të diskutojt të është në pikën e arshme, të rëndi ditës, posë nuk po kam dëshirë dalë prapë edhe njëherë, ta marë fjallën. Tek qështja plëtsimit dë vendeve cilat janë kërkuar për auditimin e brancën. Nuk keni komend fare, nuk keni dhënë komend. A ka mundësi të më jepni përgjigjen pse nuk keni dhënë komend fare. Faleminderit. Faleminderit shpejtim. A do dikush me marë fjallën? Marë të kësaj pikës. Në qovë se jo, pasi shpejtim a i redini ju drejtuar, drejtorit të financave atëherë, ja fjallën zotëris Qamil Kollani. Fillimisht ju përshëndet gjithëve, përshëndet e kryesuese, përshëndet e kryetar, përshëndet ju delegat gjithë edhe ju të pranishëm. Sa i përket raportit auditorit, unë shpëtim me kënaqësi thonë se qëndroj pranë asaj tonit të cilën e këmë paraqit edhe ma herët para se martë kjo raporti auditorit. Ne unë nuk përdua shumë veç deshta t'ju lexoj opinionin, apo ma mirë me thonë, lecon e opinioni e auditorit, si opinioni përgjithshëm. Sa i përket plotësimit e njësitit e auditimit, kjo është një gjetër e re, po si rekomandim për qeverinë. Arsye edhe fakt mu mungëzon fakti që është kjo, për arsye se për shkak dëvëllimit punës, investime kapitalet, rritjes në vazhdimësirë dhe numrit branorve dherë më tashë, Komuna Dragashit ka funksionuar me një auditor dhe tashi është rekomandua auditorit kombëtar që t'i lejohet qeverisë komunale për shkak numrit banorë dhe kryetarët pararendës të cilët kanë qenë nuk ka ishin pas dëshirë që t'ju rritet numri vendve të reja të punës. Mirë po vëllimin e punëve të cilën është deshta përmbushin për mjetë investime kapitale dhe bugjetit të shpenzuar nuk kanë arrit në shkallën që t'ju lejohet kjo i pët kjo mundësi. Prandaj kryetarit Bexhet Gjeladini dhe qeverisës lokale të komunës Dragashit për shkak të angazhimit punës mirë, të vëllimit punëve, të shtimit të vëllimit punëve, të investimve kapitale, kemi mëri në pikën ku në lejohet që të kemi edhe auditor shtesë për arsye se është bon auditimi një vartë këtë lëndëve të për të mëtaja dhe ju e dini se duhet këtë periodikisht deri 4 auditimet brendshme. Dhe në vazhdimësi jënë bo këto auditimet brendshme, mirë për nuk ka mundësi të arri që ti auditoj të gjitha lëndet e cilat mund të jenë pjesë e auditimit brendshme në Komunën Dragashit. Dhe ky si rekomandim, nuk në rekomandon neve, po është rekomandim për qeverinë që ti lejohet Komunës Dragashit dhe kjo është si një rezultat i punës mirë të kësa qeverisi. Sa i përket të qeshtjes e regjistrimit të pasurisë, na kemi marrë të gjitha veprime dhe kjo është një rekomandim. Kemi hapë dy në ndepo. Problemi ka ndodhë se me e pasurin e kemi gjithë njetin problem të cilin e ka pas qeveria dhe nikosisht njëna prej komunave të cilin e ka pas problem ka qenë edhe komuna
jonë të cilën vazhdimësi nuk ka bërë regjistrimin e pasurisë në një mjerë, për faktin se nuk ka pronuar sistemi e pasurisë. Tash, me marrëveshjen e re, është funksionalizuar. Mirë po, derim tash nuk është bërë asnjë veprim dhe drejtorati i arsimit dhe drejtorati i shëndetësisë kanë bërë të gjithë regjistrime, por nuk i kanë plasuar në e-pasurinë në databazën e komunës. Por herë të parë marrë gjitha veprimet dhe kemi bërë një regjistrim fizikë dhe falë vendimit ju që ty në delegate ja kemi arritë që në vitin e parë 2022 të bëjmë regjistrimit fizikë të pasurisë komunale në një mjero dhe derim tash kemi arritë të i hapim dy në ndepo. Ku jënë angazhuat dy në ndepoistat, kanë qenë tre në ushtrime, pre këty në jënë Kerim Latifi, Kaltrina Kastriqi edhe Saiti Ky, Hasim Saiti, prej shëndetësis, Kaltrina Krasniqi, prej arsimit dhe Kerim Latifi, i cili dhe tjetë njoni prej zyrtarve për regjistrimin e pasuris i angazhu të ashtetitje në sektorin e financa. Sa i përket gjedjeve të logaritë e arktushme, realisht të jënë borqët. Ju dini që me vendim të kuvendit ne kemi parë 40% të shumës nga totali i borxhe për rezidentet tonë. Për këtë arsye na kemi arritë të inkasojmë 167.000 euro në vlerë më shumë për vitin 2023 pikrisht vendimit të cilin kemi marrë dhe nikosisht kemi bërë edhe faljen e borxheve nga të yrat e nga taksat e veprimtarisë. Këto dy veprimi janë bërë. Dhe tash këto me ulljen edhe të koeficientit për tatimin në pronë, ne kemi arritë të ashtrojmë numri e njerëzve të cilit pavunë e klientë. Pra, jënë shtuë dhe a jënë mbledër gjitha borxhet? Jo. Për arsye se kanë metë borxhe fiktive, për shkak se një numër të borxhe për shumë vite që nuk është mbledhë, pronarët e cilve kanë dekë, as kush nuk i merë për sipër. Dhe ato mbesin si tila. Shumë shpet me këtë kuvend, do të paraqesi që kuvendit merë një vendim dhe këto borxhe të cilat kanë metë si statike dhe në vazhdimësi në paraqitën si borxhe të pa grumbullura, faktikisht t'ju japim një zgjidhje. Ajo dhe të mbetet në seanca të ardhshme, një vendim që në dorën tuaj. Mendoj se mas këtyne sharime dhe t'ishte mirë për hirë të korrekësisë veç t'ju lexoj opinionin auditorit, i cili të të kështu. Opinioni i pa modifikuar për pasyrat financiare vjetore. Ne i kemi audituar pasyrat financiare vjetore të komunës e Dragashit, të cilat përmbajnë pasyren e pranime dhe pagesave në parate gatshme, raportin e ekzekutimit të buxhetit, si dhe shënimet shpjeguese për pasyrat financiare, përfshirë për mbledhjen e politikave të rëndësishme të kontabilitetit dhe raportit tjera për vitin e përfunduar me 31 dhjetor 2023. Si pas opinionit tonë, pasqyrat financiare vjetore të komunës e Dragashit prezentojnë një pamje të drejtë dhe të vërtet në të gjitha aspektet materiale në përputhje me standardet ndërkombëtare të kontabilitetit për sektorin publik, si pas kontabilitetit të bazuar në para të gatshme. Unë besoj se nuk ka vlerësim më të mirë se edhe opinion më të mirë se sa që ky që kjo opinionit të cilin e ka dhonë auditorë. Prandaj, mendoj se du t'jemi të knaqët edhe na, du t'jetë knaqët edhe delegatet e këti kuvendit, se një numër i vendimet përbashta që i kemi marë kanë afektuar në këto rezultate. Shpiti Marjë Dini.
të falenderoj për përgjigjen, i nderuar drejtor. S'mbëlqej që e përgjigje që më dhoj për çështjen e zyrtarëve apo njësisë së auditimit të brendshëm. I nderuar drejtor, unë ta thash fjalimin tim të mëhershëm që kjo gjetje është desh tjetër dhe në vitet e kaluara. Se nuk e di sa ke lexuar këtu, po që ke rregulluar unë po ta lexoj tash dy po ta tregoj. Të gjetjet që ta ka dhënë auditori. Rregulloren që ka vis numër 01-2019 për themelimin dhe zbatimin e funksionit të auditimit të brendshëm në subjektin e sektorit publik, nani 5.1.1 përcakton se çdo subjekt i sektorit publik me buxhet mbi 7 milion euro duhet të ketë së paku 3 auditorë. Jo, së thaj qështë. Pra 7 milion. 7 milion i kemi në që një kodë gotë. Si ka, edhe kemi pas drejtë. Shku që unë e më mirë që edhe në 2019-ën, e më herët ka pas drejtë dhe më komunat i plecë këto vende. Po si ka plecue, arsua në ta din vetë. Por vetëm deshtë atë e më një qërim para qytetarve që mësë të bi poshtë, se këto se ndë i di mirë, po tash nuk jenë formën e duhur, për me hi ma gjatë me diskutuar çështjen e auditimit edhe gjetjeve. Për kjo ti që e thaj ma herët, për këtë gjetje nuk qëndronë. Një përndirët. Falinderit, Shpëtim. A do t'i kusht tjetër me ma fjale? Kryetari e ka fjale, pas taj drejtori i financave. Ok, drejtori i financave, plak. Shpëtim më deshta me qenë më deshtë. Investime kapitale ti në shumë vite nuk është realizuar norma pritur, fillimit punët. Investimet kapitale ki e këtime në suficit të vazhdushme. Une nuk deshta me hinat qeshe dhe deshta shumë me qenë modest. Kanë pas drejten, kanë mund me shfitzua dhe para 6-7 vite me boktor, nuk e kanë bohë. Ta shë është momenti kur kemi desht me ngrinë si qeshte se unë kam kërkua që auditori, komtar edhe qeverist i shkroj si vrete që të në lejot, marrëm edhe dhe auditor tjetër. Unë këto voluntarisht e kumë kërkua, por nuk deshta me thorë se mështë merët subjektive kjo qeshte. Në 6 muje marrë me këtë problem dhe kemi mërinë këtë pikë se kemi mundësi, kemi kapacitete dhe kemi nevoj. Për një qeverisje të sukseshme ka nevoj dhe për një auditor tjetër se sa ma shumë lonë të auditon, qaq ma mirë, sa ta kontrolojmë vetë, dhe rezultatet jenë ma pozitive. Na kemi ardhë me një motivacion tjetër, qatë motivacion dëshiroj me rujt, dersa do të mundëmi të rujt, dhe këtu është kret primati që kemi kërku të shtojmë edhe numin e auditorve të brendshëm në komunën tonë. Faleminderit, drejtor. Fjalën e ka kryetari. Të ndërruar kryesues, zëvendës kryesues, të ndërruar delegat, të ndërruar mjetet e informimit, përvarësues ose BE-s, të pranishëm të tjerë, të përshëndes të gjithëve, para se të kaloj në 10.19 ditës, për të shfrytëzoj këtë fortore dhe mjetet e informimit, dhe do të shpreh, do të thotë, një opinion timin, lidur me bashkëdhetarët tonë, cilët përmes mjetit informimit do të dëshiroj atyre mirë sa ardhje në vendinjën e tyre, dhe ne si kuvend komunar kemi bërë gjitha përpjekjet që këta bashkëdhetarë të ndihen shumë komod dhe të ndihen shumë mirë në vendinjën e tyre, i dashtu edhe ne si kuvend komunar për mes të aktiviteteve ndryshme, kemi bërë që këta bashkëdhetarë të ndihen shumë mirë në këto ditë pushimi që do t'i kalojnë në komunën tonë. Sa i përket raportit të auditimit për pasyrat financiare vjetore të komunës e Dragashit, do t'ju them se komuna e Dragashit dhe raporti auditorit është një ndër më të miret në mesin e pak komunave të Kosovës,
dhe është një raport ekselent dhe për këtë duhet të falenderoj të gjithë ata, stafin komunal, por edhe delegatët që kanë punuar në këtë drejtim, që na sot ta kemi një raport shumë të mirë dhe në bazë të cilit ne sa prap do të jemi do të thotë fitues edhe i granditar të performancës. Kështu që do të thotë edhe një herë falenderoj edhe stafin komunal, edhe asamblistët për një punë të mirë që kanë bërë. Auditorin nuk ka gjetje, por ka rekomandime, i ka dhënë disa rekomandime, janë katra, për e tyre një është një rekomandim i cili nuk varet nga ne, është një rekomandim ku kërkohet që të rritet numri i auditorëve në komunën tonë, jo që na nuk kemi dëshirë me rritë atë, por na nuk kemi mundësi me rritë, sepse qeveria duhet të na lejoje kodet e vendet e punës për me rritë këto. Nëse qeveria e lejon i gjatë të tjetë, na sigurisht që me ne do shpallim konkursin për plasimin e këtyre vendeturës dhe ky rekomandim auditorit do të plasohet. Mirë po, për këto na mund të diskutojmë edhe në pikën tjetër të rëndë ditës ku kemi këto rekomandi, diskutojmë rekomandimet, që është pike veçantë, që që për momentin unë po përfundojmë me kaqë saj për këtë raportit të auditimit dhe lehem i gatshëm të ju përgjigjëm edhe pyetjeve tjera cilat do vinë saj për këtë raporti. Faleminderit. Faleminderit kryetar. A do dikush tjetër me marrë fjalë? Në qoftë se jo, atëherë edhe në votim. Kush është pro raportit të auditorit të jashtëm? A ka kundër? A ka abstenim? Me 21 vota pro, 0 kundër dhe 1 abstenim, e miratojmë edhe këtë pikë të rëndit ditës. Atëherë fillojmë te pika e tretë, plani i veprimit për zbatimin e rekomandimeve të auditorit të jashtëm. Atëherë, kush do me marrë fjale? Shpëtim Majredini e ka fjale. Atëherë edhe njëherë i nderuar drejtori financave, respekt. Po, me dashje apo pa, i qitë poshtë mund duka të auditimit. Janë privat, apo janë shtetëror, s'pe di, është ma shumë që janë privat për më duket. Ata zotërijit edhe ajo, farë drejtorisha që e kanë nënshkru këtë raport, të thaj që vetja u ke rekomendu e këpët farë gjetje. Nësa ata nuk janë gjendje, mi gjetë shkeljet e ekzekutivit atë për mua të aletalon këtë profesion, në të kalen profesion tjetër. Mune për ato nuk dyshoj që ata nuk janë taftë. Se këm pa edhe raportet tjera që ata fort mirë si njërin ligjet, edhe asë njerë nuk e kanë dhonë gjetët cilat janë dash mu kryu edhe mu bon, por tash ti edhe vetë e potencovë, që ti vetë këtë gjetje ja oke okay, rekomandu auditorve, dhe ata e kanë shenu si gjetje. I fem ditë. Kalim deri të shpetim. A do t'i kushtë tjetër me marë fjallë? Në qofë se jo, atë herë që esim votim. Kush është pro për planin e veprimit për zbatimin e rekomandive të auditorit të jashtë? A ka kundër? A ka kundër? A ka abstenim? Me 20 vota pro, 0 kundër edhe 1 abstenim, e miratojmë edhe këtë pikë. Atëherë vazhdojmë te pika 4, rishqyrtimi i vendimit për hartimin e planit zhvillimor komunal 2024-2032. A do dikush me marrë fjallën rrëth kësaj pikës? A do dikush tjetër me marrë fjallën? Shpëti Majredini e ka të shumë. Përshëndetje edhe njëherë për gjithë.
Nderuar kryesuese, nderuar ekzekutiv, nderuar kryesuese, më zgabu fjalën se oncën e kaluar, pa ta kërku diçka nga ti, që në momentin që na kthehet një vendim nga ana e më apelehit, na vjen edhe arsyetimi i Ministrisë Neve se për çka na është kthyer ai vendim. Nuk në ka arë, unë jam i bindur që kryetari e ka, sepse për në këthet në rishqërtim edhe një, për në nuk e kemi që asamblejshtë, dhe unë ta shëko të është dartë flasë, tu për shka të flasë, ku nuk e di se shka ka ndohë, dhe pëse është këtër prapë. Në mjaftë kemi diskutuar në sanë që në kariur, kërë kemi batuar këtë vendim, këtë plan zhvillimor të komunës. Unë nuk jam kundra dhe në atë sanë që këmë potencu, edhe sot nuk më të jam kundra një plan, një dokument i cili është shumë i rëndësishëm për komunën. Po është besoj shumë e arsyeshme, po besoj që është edhe e mërashme që ky dokument na dërgohet edhe neve gjithmonë. Nuk qen peshë, e kam thënë financiarisht, nuk besoj që qen peshë administratës që të na dërgohet një fletë, kam thonë, dhe në prëndësim në tjera të mjetë A4-shë, e cila në këthejt nga ana e ministrive për kacë. Pra ndaj kërkoj nga ju e ndëruar kryesuese dhe ekzekutiv, që spaku vendimet e arshme, cilat në këthejt, arsyetimi i ministrisë në dërgote dhe neve në material. Përndet. Falim deri shpetim, a do t'i kusht jetër me marrë fjala? Atëherë, pasi mu drejtu mu shpetim Hajredini, edhe mu nuk mu këthyë e vendimi. Pas mu, veç kryetarit komunës ju ka dërgohë këtë vendim, unë atëherë ku më reaguë, edhe me ditë arsëm se nuk mu ka këthyë dhe hala nuk mu ka ndohë përgjigje. Kështu që ti e sigur që atë unë se ku më pasat vendim. Atëherë e qesim në votim. Kush është pro pikës 4. A ka kundër? A ka abstenim? Me 14 vota pro, 0 kundër dhe 7 abstenime, e miratojmë edhe pikën e 4. Fillojmë te pika 5, raporti financiar i shpenzuar janar qershor 2024. Shpejtim Hajredini e ka. Jo, që ka pëndodhë këtu, në këtë asamblejë komunale dhe somni nuk e dija ndodhë nëjë kund, nëjë kuvend komunal të Kosovës. Që ka mundësi me në njoni prej kolegëve asamblejës që tu pozitë o pozitë me dalë me më të regu mu, që ka e mi të votuës, tash. Që ka kena votuë para dy sonë, që kërë e pas këtë dokument, që ka po votim sot, par ndryshimi, ju lutëm një dele dikush që tu prej asamblejistëve dikush njërë ma të regu e mu, që ka votim tash. A e në në këtu figurë, Ngra dorën ule, edhe u kërëpune. Vetëm ekzekutivi i diktoj gjona, na nuk marim vesh sa në të punë. Na do të me dhonë logari para qytetarëve se shka po vëtë. Në konë regullë, valla. I kini ju votë, do të kehi përfundoni, për vëtë në pëson regullë. Edhe nuk jena tu kërku diqka të madha, diqka absurde. Në në të kërku vetëm ato që në takon e. Ligjerisht në takon. Do të nësjelni në seancët e arshme, gjithë arshvetimet cilat ne i dërgonë ministria dhe ne i këthejmë prapë vendimin. Me vendimin, me rishërtim, ne dërgonë edhe arshvetimin. Se pëse është këtu jajë. Parim deri që këtim. A do dikush me ma fjallën për pikën e 5 për raporti financiar i shpenzimeve janar qëshorë 2024. Dritona të e mjekët. Thank you.
Faleminderit, Zotëria. Përshëndetje për të gjithë. Atëherë të raporti shpenzimeve për janar qershor 2024, si që kom vrejt të disa, do më thonë, të disa shpenzime, të pjesa e pagave dhe e shtesave, të shtesat e veçanta për të zgjatërt, ja kom bërë drejtorit pyetjen edhe herën e kaluar, por nuk ka dhonë një parsqarimi, sa është mirë, do më thonë, vitin 2023-2022 nuk ka pas si lloj, vitin 2024 i ka 25.000 euro. Te kydestarit i është punës. Drejtor të akon bo dhe të raporti, tra mujor të akon bo pyetjen, por nuk e dhonë. Në më thonë, asë një shpjegim. 105.000 euro janë. Kydestari, punë gjatë natës edhe punë i ashtë orarit. Ashtë mirë me dalë me shpjegua, dhe më thonë, kush ka majtë satë, na i kemi, se disa mjek mundi me i pasë, janë 20 mjek mundi me i pasë, po mi pagua 105.000 euro, por 6 mujë, po më dokët një shumë e madha është. Që kjo në, që jeni të paguar. Vendimet gjyqësore veç janë të urrit, do më thonë, vit pas viti janë të urrit. Vjet 188.000, si vjet 202.000 i kje. Që kjo taksa trazinore, na mujmë me dit që është, po qytetarët nuk mujmë me dit që ti ke paguar, do më thonë, 3.255 euro. Është mirë me dalë, por qytetarët me dalë me shpjegu e këtona që është. Shpenzim për informim publik, 5.000 euro, dhe më thonë, po çdo vjet i kje shpenzimet për informim publik në rritje, plus reklama dhe konkursat. Faqe, dhe më thonë, faqe 5 i kje. Po dalim të shpenzimet e rrymës, unë nuk e di që rryma u rrit, se shpenzimet e tra mujoshit, ke thonë, i kanë me të borç të djetorit e i kanë pagu një anëar. Po ty gjithmonë po të rritën, shpenzimet rrymës, dhe më thonë, i kje në rritje për 10.000 euro. Plus shpenzimet e mbeturinave. Nga 25.000 në 42.000, 17.000 euro i kjenë rritje, 6 milionën e parë. Plus shpenzimet e telefonisë fikse. Unë që di qëfar telefoni fikse jam i të përdorë, që i në të përdorë që i komunë 1.800 euro. Po dalë të faqe 7 të fondet, subvencionet për entitet jo publike. Të qëto që i kini dhonë, të qëto subvencionet që tu na pe e marë shemull të OJC, Kroj Macës, Klub Sheka Bresana dhe qëto. Une nuk e di ju i një të i dhonë OJC-ve pare, por qëto a i një të i marë si ekzekutiv meritat e juja që e shkruni nën patronatin e kryetarit ose e komunës ose ku e dikur. Kur t'ja apish një OJC-së, do më thonë, për me krye, si kur që shoshtë i mirë Prizreni, ose që jonë nesër që ka me fillu e në Bresan, unë se di që shmirët edhe plus kryesus, që në ka qua i mellë neve, do më thonë, një të tutë për i kryetore. A në fakt, oje qëtë po përfitojnë që tuna, pi marrin që të tenderat, a pi marrë meritat qeverisja. Nën patronatin e kryetore, ose drejtorit, ose dikujt. Qëto unë nuk më mundi me e kuptua qësh mundish mi adhon një oje qaj, atërës që du mu po mdo këtë që është të upon të i dalavere, shkuna, me qëto pare. Se së është në mundshme. Do më thonë, unë zdi pëse vinë një email vinë, prej kry, do më thonë, në avjan prej kryesusës, në email që janë tëftuat prej kryetarit, nesër që ka mu majtë, ose që mu majtë në zgatari, mërë Prizreni, edhe këto. Ose kur t'ja apish një oje qaj, është mirë që, do më thonë, me nga që eftesat prej OJC-i, për që të cilët marë manifestimet në komunën tonë. Tek shpenzimet e investimeve kapitale, përda. Objektet arsimore 27.000 euro. Kretar, të drejtor, është mirë me dalë me i shpjeguat ku janë shpenzuat qëto 27.000 euro. Në cilën pjesë? Ndërtimin e rrugëve, kanalizim edhe që kjo fusha sportive 39.000 euro. Dhe më thonë faqe 8 janë. Pajisje tjera, që i kje me kodë 3.690, 11.000 euro, edhe shpronësimin e tokave. Ku bo që kjo shpronësimi tokave, kurse përdojnë të faqe 9, veç po shkronë toka 2.960 euro. Ku kjo shpronësimi tokave? Qytetarët du të me dilë ku ke bo këtë shpronësimin e tokave. Regullimin e stadionit fshatin Zahlugje, une nuk vedi që kjo regullimi stadionit të bo vitin 2023.
ose jini të i bo me qëllim që pi qitë një tenderat projekte dy vjeqare, qëto parët ka pëjesin 2.000, 3.000, 5.000, 7.000, mu po ndokon se qëto parët jini të i bo sa për reklamat Facebookit, nëse jini të i paguë postat, postimet në Facebook, në 7, 2.000 euro, 3.000 euro, ju kushtojnë qëto. Se s'po ma mërmane që mundim ju kushtojnë diçka tjetër. Dhe më thoni, kini qitë 4.888 euro, regullimi stadionin, unë nuk e ku pa asë një punë që e kini bo në stadionin e fshatit Zaplugje, të shkolla. Ndërtimi dyshemes dhe blerje e pajisjeve të një shkolla 28 nëntori në Bresar, 11.675 euro. Hala asë një investim nuk u bo në shkollë Bresanës, këtë vitë. Sidomos pajisjet mranda, hiqë më alarë se para dy dite jam kohë mranda. Asë një pajisje nuk është, në më thonë, por si vjetë, asë një pajisje nuk është e investuar me shtuna. Unë së di qësh i kini bon këto pagesa, në është me letra ju mundim i mbulue, po investim, që aty une nuk kom pa asë një investim më bresa. Për mbledhja shpenzimve, për ju dhe janor që shorë të faqë janon prop, po dalë të shërbimet komunale. Drejtora, mund është mi shpjeguar cilat janë shërbimet komunale, që vit pas vit janë të të rritë, 2022, 65.000, 23, 82.000, dhe 24.000, 107.000 euro. Oshtë mirë me darë me shpjeguar cilat janë të shërbime komunale. Edhe të faqe dhatë, drejtor, nëse ka mundësi licenca për regjistrimin e bizneseve, asë një vit nuk ka regjistrim. 18.000 euro janë licenca e, ku i kini marë të oparë, sa biznesa janë qelë që i kini bonë 18.000 euro. Unë e di që më paguat veç taksa e licenca së paguat, që mos gabofsha se nuk e di me shumë, sa është 25.000 euro mos është, për regjistrimin e kësa licencës. Po nuk mundon mu konë 18.351 euro. Kryetar, nuk mundi mu konë i pa di, ishëm se go gjagat shumë mirë i di. Por ekonomie, për matematikës mund është me kalu, në është apër shëndëci mund është me kalu. Anjeve, mund është me dalë me full për i vendit, po dhe jep shpjegime ku dalë ishme full të una. Dhe le shpjegu, që ke registru 18.000 euro licenca? Tax, licencët për bizneset. Nëse ki rritje biznese, në komë unë, halal të kofë. Unë nuk peshë që ka rritje. Ashtë mirë, po qytetarë, 18.000 euro, me dalë, mi shpjegu për çka janë qëto. Taks licencën, të ndiri. Parim diri driton. A do t'i kusht tjetër me ma fjallën? Drejtora kje në isëqarim për dritonin. Pas i asamblejës tëtë nuk po kërkojnë atëherë drejtori e ka fjallën. Për njësën bitë fundin se pjave shumë siklet t'i driton. Shumë e t'eshtë është marrë licenca për veterinjerë ka dhe prodhime dhe kanë pasë borqet dhe jënë pagu borqet, jënë detyru mi kry borqet për mi marrë licencat. Dhe shumë e t'eshtë është kjo. Nëse diskuto këtë punë. Shko këqyre jënë licencat, firmat jënë të funksionu, nda shka s'ka pas vide tjera, nevoja të firmat me operu këtu edhe kanë operu pa licenca. Por ta shkanë marrë gjitha licenca si është kërku për qeveris, kanë pas edhe borgje dvjeta, o detiru për një marrë licencat, i kanë bo pagesat, jënë të rritë numri pagesave, e shumë e theshtë është, s'do ku me ditë farë matematike. Njëse, përshkojmë të shpenzimet komunale, prejnë, Driton, a bëndë gjojnë, në shpenzimet komunale, prej 107.000 kanë më bo 400.000, është të punue, Driton, ka me hindrëqimi i rrugës së dihëm, po hindrëqimet e fshate, e në shpenzimet komunale, është ujë, kemi marveshën pastrimit, kemi disa shërbime që jemi të nëkryje dhe nuk jënë konë të kontraktumë, jënë të kontraktuë të ashtë, dhe në momentin kër kontraktuë, normalisht që rritë në shpenzimet mërbur, si vjetë, ti kërnizën e fatmesme bugjetore e ke pasë. Kemi kërkuë 400.000 euro, për arsujë këse kemi një numër të matë fshatnave të planifikume që dhëtë ja paguim rrimën. A jemi të bojë elektrifikimi.
A jeni të lypë si delegat rregullisht elektrifikimit, a jeni të lypë ju si fshatar me shti i kretë në sistem pagesa, ca të fshatë këtë fshatë, në qofë se nuk i dajnë parët, qysh mundi bë driton me bo pagesë. Po shumë e thjeshtë është kjo. Se di pse po mundohesh me politizuar pa nevojë. Jo, më mirë që po foli për qytetarët, që po ju thon qytetarëve se kur rriten investimet kapitale kanë efektin që shtohen shpenzimet. Këto shpenzime janë si shpenzime komunale që me vendim të kryetarit, me premtim kryetarit janë para pa dhe me kërkesë delegatëve janë para pa që komuna ti mbuloj këto shpenzime dhe janë të parashikuar në kornizën e fatmesme 2024-2027. Gjatë vitit 2025 të shpenzimet komunale për 200.000 kanë morrit në 400.000. Është si rjedoj e investime kapitale. Qëto janë ato. Sa i përket të disa projekte, kemi projekte dyvjeqarë, kemi kompani që projektin dyvjeqarë, cilin e merë, realizon brenda një vitit, sepse e merë shumën matë madhe të parve, dhe pjesa tjetër na bëjmë pagesën ditin tjetër. Në qofës, ka mundësi që i kanë kryu punimet. Ma herët dhe merë pjesën tjetër. Një rast tjilë po të regojnë zemen në fshatin Kosapë. Oshtë kryu brenda vitit parë, dhe i ka marë një shumë të bogë të parë vitin e ditë. Nuk dhe të se nuk është realizue kjo projekt. To projekte të janë të auditue, ditër. Nuk ka nevoj shumë për politikë edhe nuk ka nevoj me shkaktuat të qytetarët hamendje. Saj përket shpërnsimit tokave. Kjo ka ndodhë herën e fundit me parkun që një të është të ndërtu në Bresa. Dhe që e tokë është shprensua që është të ndërtu parkë. Po, plus, a dhëtë kemi edhe rritje të kjo pozicion. Sepse dhëtë të shprensim edhe shkollën e zgatarit e kemi se marveshe që dhëtë të shprensim. Edhe për ato do të bëjmë planin për me bo pagesën e shpërnsimi. Sepse janë obligimet se cilat detyrimisht qeveria do t'i merë. Kështu se përket organizatave jo qeveritare, po dijen që organizonëve në patronatin e kryetarët edhe në patronatin e qeverisë lokalë. Qështja është se metodologjia e cila është donë ma përpara, kur drejtorati ka organizua vetë dhe i ka marrë shpenzimet dhe i ka kry shpenzimet, ka kalua e formë. Ta shkollë në këtë formë, përmjet subvencionit dhe përmjet tireve publike. Dhe këtë metodë, auditori e konsideron si të liqme dhe si drejtë. Dhe është një mënyrë ma mire mundshme organizimi që është të bo këtë në vidve. Dhe këto ka ndohet edhe 2021 e kanë bo edhe qeverisja jote. Po se di pse tash po kryosh hamendje, unë jem për me bo politikë. Po politika duhet në pas një bas qëndrushme. Jo vesh me shkaktu u ti edhe me munduan me do një opinion sa për sy e faqë. Prandaj, shpenzimet në një vend ku punohet edhe rritet. Sa i përket shpenzimet të publikimit të medjave, jemi pjesëmarrës të panajirit ndërkombëtar për turizëm. Shpenzimet e 4 biznisëve private i kemi mbuluar komunës. Gjithashtu kemi bërë shtypjen e broshurave dhe librit për ofertën turistike të komunës Dragasht, të cilat i kemi plasuar se kemi marrë pjesë edhe si komunë e panajir, kemi bërë shpërndarjen e broshurave, kemi bërë shpërndarjen e ofertave turistike. Dhe janë pjesë e që ti shpenzimi. Dhe kemi sëqaru edhe 3 mujorin e parë, dhe edhe tash po ju sëqaruj. Kështu që në mëndoj se është një raport 6 mujor i cili ka ndohet. Dhe ky asë nuk ndryshohet, asë nuk plëtsot, pe diskutojmë, janë pjesë rritjes edhe qmime, këj bugjet falë zotit mirës që për rritet, edhe na do t'jemi të knaqët gjithë bashkarisht që për rritet edhe konsumi, edhe shpenzimet, shkojnë në favor të qytetarë dhe shkojnë në favor të biznisë edhe rritin
fuqinë blerëse në komunën e Dragaqit që në ekonomi konsiderohet si një zhvillim ekonomik. Pra ndaj, këtu mendoj që jemi shumë të qartë edhe nuk kemi nevojë shumë me diskutu këtë çështje. Unë besoj që shumë a mirë është që të pregatit në raportin përfundimtar vjetor, dhe atëherë të ulmi të diskutojmë pozicion për pozicion raportin e shpenzimeve, do të ishëm shumë më i kënaqur që atëherë t'i kushtoni sa më shumë rëndësi edhe na bashkarisht ta diskutojmë se a kemi shkuar rrugës drejt apo jo. Faleminderit, drejtor. Fjalën e kanë gjatë cilë. Përshëndetje kryesuesin, përshëndetje kryetarin, përshëndetje kolegët asambleist. Një pyetje drejtori financave. Me besueshmëri të plotë ku bërtësia komplet edhe të për përcjellë në këtë debati këtu çfarë po zhvillohet. E kum lyp edhe në seancën që shkoj, nuk më zhdo një përgjegje, prapë po kërkoj një përgjegje. Tek lista e projekteve kapitale të realizuara për periudhën janar qershor 2024, unë deshta me të pyet tek projekti i aneksit në shkollën mesme të lashtë Rrush Liberisha, që ishte planifikuar të përfundoj, ishte projekt 2 vjeçar, 2023-2024. Tek lista e shpenzimeve janar qershor nuk përshof se kemi shpenzime. A do të kemi shpenzime edhe realizim të projektit në pjesën e dytë? Do të a do të përfundojë këj projekt apo jo? Nëse nuk fillon gjatë saj kohës pushimeve që gati, pushimeve që kryen, mendimi jem personal është që mos të vazhdoje gjatë shtatorit e torit, se po kemi pengesa në mirëvajtjen e mësimit të rrejt. Faleminderit. Faleminderit. Prof, fjalën e kanë ishtë një din se vila. Zahvaljujem se, gospođo predsedavajuća. Pozdrav svim delegatima, posebno predstavnicima OSC-a, medijima, vama, gospodine gradonačelniče, potpredsedniče Skupštine i gospođo predsedavajuća. Kolega Haradini, znate, aj sačekat ću vas da stavite slušalice ili ću vas na kraju. Ovako, gospodine direktore, u troškovima putovanja u zemlji imate za 6 meseci potrošeno 102.035,96 €. To vam je kod 13.13.0. Prošle godine, 2023. godine, smo za prvih 6 meseci, odnosno ste vi za prvih 6 meseci, uspeli da potrošite 24.559,68 €, dok je 2022. bilo nešto manje od 10.000 €. Što znači da su vam se troškovi putovanja u zemlji ove godine uvećali za 415,46%. Pa me zanima zašto. Jer od kako ste ovde na vlasti, po ovim vašim tabelama vidi se da vam se troškovi putovanja u zemlji stalno uvećavaju. Jeste li vi pod tu kategoriju stavili još nešto drugo ili gde ste to silno putovali, šta ste silno radili po zemlji? Bilo bi lepo da dođete ovde za govornicom, da nam odgovorite, da građani ove opštine znaju kuda se troše njihove pare. Zatim, gospodine Koloni, imate 13.34.0 posebne usluge. Tačno okruglo 95.000 €. 2023. godine nismo imali ništa, 2022. godine nismo imali ništa. Zašto imamo ove godine 95.000 € utrošenih okruglo i šta ste sve, na šta ste sve te novce utrošili?
Treća stvar, gospodine Koloni, koja mi je zapala u oko, jeste kod 13.72.0. Nafta za centralno grejanje potrošena 18.955,59 €. 2023. godine potrošili ste 2.987,55 €. Troškovi su vam se uvećali za 634,49%. Zanima me, pošto zima ove godine nije bila oštrija od prošle, šta smo mi grejali te su nam se troškovi uvećali za 634,49%. I plus, gospodine Koloni, gradonačelnik sam ovde svestan je da smo imali nekoliko rasprava na samoj ovoj sednici gde smo se žalili da se medicinsko osoblje u domu zdravlja smrzava te da se koriste grejalice i vaš direktor zdravstva je sa ove govornice sam rekao da ne mogu da postignute koriste grejalice. Ne pale centralno grejanje kako bi se smanjili troškovi i plus se tada pohvalio da se ogromna suma novca uštedila na grejanje time što se medicinsko osoblje greje grejalicama. Sa ove govornice, gospodine gradonačelniče, vaš direktor je rekao i gospodine Koloni, vaš kolega direktor zdravstva. Pohvalio se ovde da smo uštedili novac za grejanje preko derivata nafte, obzirom da koristimo grejalice. Četvrta stvar, gospodine Koloni, održavanje i popravka vozila 19.459 €, uvećanje od 409,06%. Gde smo pokvarili sva ta vozila? Obzirom da smo prošle godine imali 4.757 € izdvojenih potrošenih u prvih 6 meseci godine za popravku i održavanje vozila. Sada imamo uvećanje od 409,6%. Jeste to povećali vožnju, šta ste uradili, šta ste konkretno? I zaista bi vas, gospodine Koloni, zamolio da mi 2-3 primera kažete konkretno koja ste vozila popravljali i šta ste radili na njima. Jer ovde je suma od prilike oko 20.000 €. I za sam kraj, kolega Haradinaj, znate, instaliranje svake diktature počinje kad se ne obraća pažnja na Skupštinu. Kad vlast zanemari postojanje i svrhu Skupštine, onda tu počinje svaka diktatura. Ja sam 3 godine govorio da upravo oni to rade. Non stop nam nešto za vreme sednice podmetnu, ne daju nam odluke da mi delegati vidimo u čemu se radi. Hvala Bogu da smo konačno i svi shvatili i mislim da i mi malo iz opozicije imamo krivice što nismo preduzeli konkretne korake da im to ne dozvolimo. Hvala. Falim deri se zotri sedila, fjallën e kadri ton, aben. Pa më një të shqa. A se drejtor, po dalë të pike atë të toka që thaj e shpërënsim mbresa. Vish po të ledzoj mbresa në që kemi ratuar në bugjetin e vitit, në vitin 2023 për 2024. Mos ga bofsha dhe që. Kupzimi rrugëve në rrugën luftetarët e Liris, rruga zgatarit dhe rruga imamëve dhe ndërtimi i parkut në qendër të fshatit Bresar. Qëta ke miratua në vitin 2023 për bugjeti 2024. Kornis afat mesme. Drejtor, kupzimi rrugëve rrugën luftetarët e Liris, rruga zgatarit dhe rruga imamëve, ndërtimi i murit mbrojtës, rruga dane dhe rregullimi i parkut në qendër të fshatit Bresan vis shpronësim. E ke planifikuar në kornis afat mesme, drejtor qëta, ku gjete që tokën me parë, ku të bugjetor, ke paguat tokën në Bresan 2.000 € ke, nuk nga bërshat, 2.000 diska euro. Me sfarë ku të bugjetor ke
Nësë del me manipulim, që kjo është për mu është manipulim është. Se në vitin 2023, kër e ke miratu bugjetin, nuk i ke pos shtopare, nuk ke pos shpronësim. E ke planifikua në kornisë afat mesme 2025-2027. Do më thonë, ti neve mundesh me na thonë për letra, po unë ta gjeta miratimin e bugjetit 2023, për 2024, nuk i kije. Edhe pyetjen tjetër, drejtore, unë ta bona pyetjen licencë për regjistrimin e bizneseve. Këtu po thotë shpenzime. Do më thonë, prej të hyrave, më falë, prej të hyrave. Prej cilave të hyra jonë, jo vetëm ti po thosh vesh toks që jonë të paguaj. Prej cilave toks a jonë, këto licenca. Do më thonë, kush përfshinjen të këllë licenca, kompjave? Bizneset, apo kush përfshinjen? Qëtu është pyetja? A vetëm bizneset e konfi... bizneset e di, po a dhe tjera? Andjeri. Falim diri drejton, a do dikush me marë fjallën. Në qëpë se jo, drejtor, a ki e së qarime për datë dërkuan për tje. A dhe fjallën e ka drejtori financial, Zotri Qamil Polo. Saj përket pyetjes parë të delegatit në gjatë sele, a do të kemi në realizim të projektit të aneksit të shkollës e mes me Rushdi Berisha. I nërër delegat mjetet i nda dhe është kontraktuar. Operatori ekonomiki ka marrë dhe punimet. Sa do të kryhet, mbetet bisedot me menaqerën dhe derku ka met në mes operatorit edhe menaqerit tipet Një asoa dhe kemi kërkua dhe prej drejtorit të shkollës mes me Rushdi Berisha, kur kemi qenë këtu në debat me vetëm për shkolla, kemi kërkua që na i për një raportet dhe gjojnë mundësin bashkë me drejtorin në arsimit, edhe si dalim nga kjo situatë dhe të shtojmë edhe mjetë e shtesë për me regulua këtë problem. Por ma mirë për këto, për qeshtin, se derë ku ka mërë i punime, dhe t'ishte mirë që t'jepe përgjegjë menageri këti projekti. Sa i përket pyetjes së delegatit Neçmëdin Sedillak për udhëtimet në vend. I nderuar delegat, në rritjen e shpenzimeve për udhëtime zyrtare brenda vendit janë përfshirë edhe transporti i nxasjes. Besoj që ju e dini se ka filluar transporti dhe është krye transporti edhe është tu krye transporti i nxasjes. Sa i përket shpenzimeve të veçanta. Kodit të shpenzimeve të veçanta 95.000 euro. Në këto shpenzime ka ndikuar kontroli teknik i automjetëve. E matja kanalizimit në qendrën e mjekësisë familjare. Kontrata për shërbimet veçanta dhe ambient me human care. Kontroli për pastrimin e qytetit, lamja qytetit dhe mirëmbajtja e hapsirave publike, paqve me kanalizime. Hapja e kanalizimit, sanimi i gjendjes në fshatin Kuk, Kapre, Kosap, Bëllëbrat, Zaplugje, Dragash. Kurse, sa i përket naftë për ngroje qëndrore, jo dini që i kemi furnizime dhe mbarësisht qysh nga vinë fakturat që ashtu edhe bëjmë pagesë. Ka mundësi në një periudhë kohore të vitit me në artë, pës me në artë faktura dhe nuk bëjmë dhe një pagesë. Kur nga vinë fakturat prej marrëveshjen të cilën e ka në nënshkruar me kontratën kornisë, atëherë nga e bëjmë edhe pagesën e këtyre. Ka periudha kohore që mundin ma pak edhe ma shumë ajo vibronë. Mirëmbajtja dhe riparimi i automjetit, ju e dini se një kohë nuk kemi pas kontratë të kontroli teknikë dhe për fazën të cilën nuk kemi pas, momentin në nëshkrimit marrëveshjes, na kemi bërë edhe riparimin edhe e disa automjetëve të cilët kanë qenë të paservizu. Për këtë arsyën është të rritë edhe kjo vlerë. Dhe
mendoj se Briton pak i kjetë përzime qeshtet, po ti e di se shpërcimin e kemi bona. A undësh. Po, në qovë se duesh pak ma detalisht, mundesh martë në zyre, isho është edhe faktura drejt për drejt, edhe kone dhe afatin kërë kemi bo. Këtu i kemi pasyrat për mletëshe prej raportit, qovë se kërkosh shënime ma detale, si duesh edhe ti bina, këtu ti tregojmë që shi ku i kemi bo pagesat, edhe që shi kemi bo pagesat. Po, besoj që nuk është shumë efektiv, asë për ty, asë për ne, dalim qëtë mënyra. Faleminderit drejtor. Fjalën e ka Sedila. Neshmi din Sedila. Rregullorin e kuvendit kryetar. Mirë një rregullore është mirë me lexuar se ka shkruar atje. Zahvaljujem se gospođo predsedavajuća, poštovani direktore, pitanje broj 1 o troškovima putovanja unutar zemlje. Jel mogu? Poštovani direktore, pitanje broj 1 koje sam postavio o troškovima putovanja unutar zemlje sam namerno postavio zato što ste mi i prošle godine dali isti odgovor. Prošle godine ste, gospodine direktori, rekli da je transport dece u školama stavljen u stavci 13.13.0 troškovi putovanja unutar zemlje. E sad mene zanima jer to imamo 415,46% više učenika. Jer su deca išla u školu i prošle godine, i prošle godine ste im plaćali troškove pod istom stavkom. Kako se sad jel se broj učenika uvećao? Ili samo troškovi? To me interesuje. Druga stvar, gospodine direktore, vi ste meni ovde po pitanju posebnih usluga odgovorili da imate ugovor sa Human Care-om. Mi o tom Human Care-u raspravljamo skoro 3 godine, još nikakav dokumenat niste predstavili ovoj skupštini. Da mi kao delegati vidimo zašta njih plaćamo i koje usluge oni održavaju u našoj opštini. Sada bi vas, gospodine direktore, zamolio, ako biste bili ljubazni, da nam malo detaljnije opišete strukturu posla Human Care-a. Ja se nadam da se i svi delegati ovde zajedno sa mnom slažu, jer mi smo velike novce dali toj nevladinoj organizaciji koja nema neke dobre preporuke što sam uspio da izguglam po internetu, ali bi bilo lepo od vas samih da dođete ovde da nam kažete šta taj Human Care radi u našoj opštini i zašto ga plaćamo. Gospodine direktore, za naftu za centralno grejanje rekli ste da plaćate kad dođu fakture. A po logici stvari faktura dođe kada se nafta potroši. Ne mogu doći fakture za nepotrošenu naftu i u dućanu gde god odemo platimo uslugu po završetku iste usluge ili kad kupimo proizvod. Tako bi bilo korisnije od vas da mi malo bolje objasnite po tom pitanju. I još nešto, gospodine direktore, zanima me koja su vozila održavana u opštini Dragaš, šta je zamenjeno, šta je urađeno tim vozilima, te su troškovi povećani za 409,06%, odnosno od 4.757 eura na 19.459 eura. Šta ste radili automobilima? Koje vozilo, šta je servisirano i da li je na ovoj, gospodine direktore, vama se obraćam, očekujem od vas odgovore, nepristojno je da me naslušate. I da li je u ovoj fakturi uključeno sporno vozilo hitne pomoći za koje je Behar Brenoli sam priznao da je neispravno, koje je kupljeno 2021. krajem 2021. godine, odnosno 27. decembra 2021. godine registrovano. Da li ste intervenciju na tom vozilu predvideli i platili od ovih novca? I ako jeste, zašto niste reklamirali garanciju? Hvala.
Faleminderit se zotëri Sedilar. A do dikush me ma fjallon? Fjallon e ka në gjatësime. Përshëndetje edhe njëherë. Drejtor, as pak si isha i kënaqur me përgjigjet që ma kthera. Vetëm mu drejtove se parët i kemi aloku, e kur do të përfundoje që ka në to, nuk së sharova asgjë. Ma konkretisht, viti shkollor, kalendarik i mësimit 2024-2025 po na fillon në shtator. Në aneksin të cilët ka qenë të përfundojt në vitin 2024, ka qenë projekt 2 vjeqar, 2023-2024. Menager s'ka nevoj me të pru me këshyri diri ku kanë arritur, e ke drejtorin të arsimit këtu, me qënë se disaj su një lidhë dy fjarë me darë këtu me prezentua dhe me folë, e ja shkojmë bashkë. Tash, si ta kryjmë seancën, e shofim bashkë se në qëfar gjendet të të mjerërushme e ke aneksi. I ke vetëm 4 shtylla, mos gabofsha 5. Vetëm që është shkatërrue, edhe vetëm që ka humbë pamja e asaj shkolle, jo që është merimetua së është regullu diçka. Ju keni pasur në afatin 2024 të përfundoj. Unë e bona një pytje, a do të përfundoj tash gjatë kësaj periudës korrikut edhe gushtit, edhe nëse jo, mundësisht mos vazhdoni bartë një mjetët që të vazhdoj për vitin 2025, se për ndryshet po shkaktohen probleme në mirëvajtjen e mësimi. Nuk më sharova asgjë, as për mu, as për kolegët për gjallë profesor, as për 500 nxasa nuk dhe kur farë përgjeqi. Nëse nuk është ashtu, bashkë shkojmë që edhe kryetari nuk besoj që është i vullnetit punës, shkojmë në vendin e ngjarjes dhe shohim se në çfarë gjendje të mirëshme e ke shkollën e mesme Rushdi Berisha në Dragash. Deshta që m'japësh pak informacione jo mua, por besoj se janë të përcjell pra të gjallë profesor, pra 500 nxënësa që presin ndërtimin e kabineteve sa të kemi pasur që të ndërtojmë kabinete, që të zbusim sa do pak që të lecojmë mësimet për nxënësat. Faleminderit. Faleminderit të zoti Selaj. Atëherë fjallën e ka kryetari komunës. Nëse nuk ka për delegatë, nuk da. Okej. A do dikush tjetër me marë fjallën, po këta i bonë veç pyetjet. Shpëtim Hajredini. Atëherë përshëndetje edhe një për të gjithë. Përshëndetje e nderuar drejtorit të mësave. Gjatë leximit të raporti, kam vlerë disa lëshime, po besoj që kanë qenë më shumë teknike. Nuk po besoj që janë lëshime që i takojnë profesionit. Tek faqja e parë, informacionin mbi buxhetin kur ke dhënë, nuk ke ndryshuar. Buxheti për vitin 2023 vazhdon të figuroj edhe në këtë raport vitit 2024, që duhet përmirësohet dhe tjetë 2024, që 2024 në kemi 12.110.000, 2023 në kemi 10.870.000. Të të dishmi, po besoj që janë teknike, se ke përmirësohet. Por kur e lexon në vëmendje dhe kupton dhe që problemi, vazhdojmë në faqen 2, tabela nëmër 1, aty ku në këtë tabelë ke bëhen krahasimin e burimit financimit buxhetit. Është mirë të më japësh qarim, po shpresoj që unë të jam gabim. Por nuk besoj që jam gabim. Në totali i buxhetit për vitin 2024 e ketë 12.607.061.76, është në rregull. Kur bëhen krahasimin me vitin 2023, shohim se tu është bërë një lëshim i vogël. Në 2023 në këtë tabelë të raportit vitit 2024
e kje 11.210.732.14. Kënë fakt, në raportin e vitit kaluar, në temet dyshin e vitit kaluar, e kemi 11.213.732.02. Pra, këtu është një gabim dhe këtë dola të ta shpjegoj, apo që mos të barë të ishtë njëtë një gabim edhe në temet tre, sepse gabimi i krahasimit njëtë në këtë tabelë, me tabelën e vitit kaluar, të raportit njëtë, edhe 2022-shi o bëngu një gabim. Në ke bëngu një shimë, prandaj është mirë që këto dy shime mos t'i barë, do të thotë në raportin e, që na vjen pas 3 muje në teme 3. Mi faleminderit. Faleminderit Shpëtim. A do diku tjetër? Në qofë se jo, atër kryetari i komunës. Të ndërruar delegat, shumicën e sqarimeve sa i përket pyetjes së delegat dhe i dha drejtori buxhetit. Unë vetëm duhet të bëjmë disa plotësime të këtyre sqarimeve. Sa i përket aneksit të shkollës së mesme, nuk ka qenë projekt 2-vjeçar, po projekt 1-vjeçar, dhe ka qenë projekt i vitit 2023. Dhe për fat keq, ky projekt nuk ka përfunduar. Edhe pse mjetet kanë qenë të siguruara, po shpallën deri më ku është gjellër punë kryusi, një po punë kryusi ka qenë, dhe dhëtë, jo i përgjeqëm dhe nuk ka mujtë me i kryet punët dheri në fund vitit, dhe një pjesë aty në mjetëve që nuk në shpenzu, dhe nuk në shpenzu sepse nuk ka përfundu projekti, jenë këtu në mbrapshtë. Por se, i ka marë auditori në fund vitit. Nuk ka qenë projekt dyveçar, dhe për vitin 2024 nuk ka pas planifikuar me mjete për me vazhduhe. Arsyeja është se na kemi menduar se ky projekt do të përfundoj në vitin 2023. Në seancën e kaluame është bërë e njëjta pyetje dhe është dhënë sqarime dhe më është thënë se do thotë drejtori i gjimnazit i shkollës mesme ka bërë kërkesë në drejtorinë e arsimit jo vetëm për këtë projekt, për këtë aneks, por edhe për projekte tjera. Une jam interesua në drejtatin e arsimit, dhe nga të dhona që i ku marë, vetë se drejtori gjimnazit asë një kërkes nuk ka bo, bile asë kërkesën për shkollën e mesme dhe aneksin. Nëse nuk është kjo vërtet, unë i shkollit të vërtetoni, nuk ka bo kërkesë gjimnazit. Edhe këtu u kërkua që do të masi nuk është bo dherim tani, është u përkërkuat nga ju që do thotë mos të fillojnë punimet dhe këtë filloj vidi shkollor më ndërtuve kjo, që është një kërkesë reale, pra zysë se nëse fillojt ta shpallet të nderi, para shtatorit nuk mund të fillojnë punimet, andaj është mirë që do thotë këtë projekt mos të filloj edhe këtë vit të përfundot të realizohet. Sa i përket shpenzimeve brenda vendit, 90% e këti pozicioni janë shpenzimet nga dhe të ultimin nxënësave. Kështë 10% janë shpenzimet tjera. Dhe u tha, u dha një dhënë se dhe të rritë bi 400% dhe të në shpenzimet për këtë pozicion, për këtë kod, bugjetor, është fakt, mirë po, është ju e dini që do të thotë në mujnë e gjashtë përfundon vitin shkollor, edhe këtu janë bërë pagesat të 5 mujve të udhëtimit të nxënësave, kështu që kjo është shumë reale. Dhe nuk ka këtu kurrë arritje, por do të thotë është bërë përfundimi i pagesës dhe përfundimi i kontratës. Dhe tani komuna ka shpallë kontratën tjetër për transportin e nxënësave, dhe për këtë jenë siguru edhe mjetër, do thot, nuk kemi rritje të shpenzimeve, por kemi, do thot, përfundim të kontratës dhe të pagesës për këtë pozicion për shpenzimit dhe ultimit për në vendë. Sa për këtë shpenzimeve veçanta,
Jo dini që këto në këtë pozicion hynë edhe mirëmbajtja dimrore rrugve, pas të pagesa e mjekve specialist e ginekologut, pagesa e specialistit të syve, pagesa e internistit dhe kardiologut e tjera. Sa përket natës për ngroje. Ju e dini që natëa për ngroje mblehet zakonisht muaj në ndorë dhe dhjetorë. Dhe në bastë një vendimit të qeveris, dhe thot, natëa cilë është dhe në ndorë dhe dhjetorë nuk mund të paguat në dhjetorë për arsye se të berzës dhe qmimeve. Që që na natën që kemi blenë në ndorë dhe dhjetorë, kemi qenë të detyruar të paguim mas vitit të ri, sepse qmimi i berzës nuk ka qeni gatshëm, edhe kompania cilë e ka furnizu komunën me naftë, nuk në ka pru fakturën për pages, përshkak se ka qenë vendimi qeveris që nafta paguat për shdo mui berza e qmimit naftës ndryshon edhe për këtë qëllim, edhe kemi, do të thotë, një rritje të pagesës e jo të shpenzimit e naftës, bile të dashim një në fund të vitit, ku do tjetë për të raporti përfundimtare. Financiar, do të shqipni se sigurisht 40% do të ketë ma pak shpenzime për ngrohje se sa qeverit e kalume që kemë pasu. Se përket një mbarje sa ndometrëve, ju dini që do të thotë bi 6 muaj, komuna ka qenë pa kompani një mbarje se të automjete, për asu se i ka kalume kontrata, kompanisë eksistuese, edhe Londa ka qenë 2 në shëpë, edhe pastaj, pas betejes që kemi fituar në Moshepen, është lidhë kontratën me një kompani e cila ka qenë Malira, edhe jënë bënë dhe dhëtë servisimi dhe binbajta e të gjitha automjeteve si të arsimit, si shëndetësi, si të komunës, gjafiksave e tjerë. Dhe shumë apri 90 mirë është një shmëlukë, shumë madhë, po shumë reale, bila shumë madhë vogërës e sa në qëfar gjendje kanë qenë automjetet e komunës tonë, kur 6 muaj do të dhëtë nuk është bo asë servisimi, asë riparimi t'yre. Shpërësimin e tokës, në pozicionin e ndërtimit e parkut, në bërësën, ka qeni para pa në vitin 2023 edhe shpërësimi i ndërtesës se sharë prodhimit, ku na e kemi komuna, e ka bo shpërësimin, asambleja ka votu, qeveria e ka vlerësu që shpronësimi, ja sa to ka është diku afër 2-13.000 euro, dhe AKP-ja në ka thonë që nuk duhet me paguë gjithë, po duhet me paguë një pjesë të shpronësimit, dhe ne kamë i pakur të diku 2.000, nësë 2.000-3.000 euro shpronësimit, dhe është pozicioni shpronësimit, po ti se ke po, shu që kur të delë në foltore, duhet me pasë donë në sokta. Vishë në zyre të kalëzoj. Vishë në zyre të atërgoj. Të ledzoj. Ske dit me ledzoj. Sa i përket automjeteve në dimës shpetë. O, bo shumë zhurën këto. O, shbo ashtë zhurën, sa që është bo një propagandë, jo e mirë, jo këndshme, jenë ka pasë dhe shpifje dhe gnjeshtra për automjeteve në dimës shpetë. Në momentin kur dritërati i shëndetsis ka kërkua nga delegatë që të dalin të shqyqojnë të gjitha automjetet që në promësi të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, të ashojnë gjendën e tyne, të ashojnë numrin e tyne, të ashojnë edhe ato automjetin që përfullet shumë se nuk ka qenë gjendët mirë, atër ju delegatë e dini kini protestua ashpër e nuk kini dalë me i pa automjetet. Nuk kini dalë. Pse nuk kini dalë? Sepse kini shpif një vit të tërë. Dhe tash në kjo do të thotë refuzimi juj për t'i parë gjendjen automjeteve është bo me qëllim sepse aty të kishin qenë edhe mjetet e informimit edhe qëvetarët të da kishin pa që ajo që kini shpif një vit ka qenë gjeshtë në njështër dhe ju e vërtit. Unë e ma shumë një nuk kom nësë dhe me nësë që kjo pikë ma ka përfunduar, kërkuj se e komprimen të emnin. Falem dhe. Kryesu se të lutëm, zbatoje
kryesuese duhet të zbatojë rregulloren. Atëherë, na do të vazhdojmë këtë pikë, pasi edhe pyeta zyrtarin ligjor, fjallën do të jep me gjatë cilës, do të pregaditet Artan Loshaj. Kërkoj falje kryetarë, se këtu është për me diskutue, unë edhe unë jem... Shumë keq, asë asamblistë të kanë drejtë me po pyetje, dhe i më dhe përgjigje. Faleminderit. Faleminderit për korrektësinë kryesuese. Kryetarë, ne vetë po thuash se auditimi kur po sjell diçka pozitive, po na falënderoj të gjithëve. Edhe unë ta pranova shumë ato që thaje bashkarisht, ka që auditimi ka dalë me një performancë shumë të mirë, edhe jem shumë krenar për ato. Edhe kur po është në atë moment dhe ti marrësh po enat pozitive, po drejtohesh edhe nga opozita, shumë rregull, po vjen mirë. Në saatën para prake, kryetarë. Prap e kom qitë temë diskutimi këtë, më ke thonë, do të shqyqojmë se ku kanë betër punimet. Në saatën e sotit, drejtori drejtoratit po thotë, do të shqyqojmë menagjerin dhe punë kryrësin se diri ku kanë arritur punimet, ju thoni se ka dështuar këj projekt. Alë ma keqë kërë drejtonë thoni nuk ka qenë projekt 2 vjeqarë, po ka qenë projekt 1 vjeqarë. Nëse ka qenë projekt 1 vjeqarë, a e dim ku ka filluat të punimet në aneksin Rushdi Berisha Shkolla në? Në 10 vjetor të vitit 2023. Në seancën në fundit vitit 2023, une të akumë bo një kërkes të kumë thonë, në dimën vetëm të këne i fillojnë punimet. Në 10 vjetor të vitit 2023, si e ke lejue në përfundim të mandatit, në përfundim të asaj kontratës të fillën punimet? Unë e po që ditëm, tash nëse ka qenë 2023, në 10 vjetor të vitit 2023, në 10 vjetor të vitit 2023 kanë fillue me të bo punimet. Me qëfar të drejtë, qëfar baze një gjore, po të përfundon të viti edhe 20 dit, ju e lini kompaninë marë, me punu. Kjo ka qenë vetëm që ju t'i hargjoni parat, që të tani kemi hargjuar, kemi shti një pjesë të parave në qarkullim, që të mbulonu më së këthe një para mbrapa, a punët nuk jonë askun. Se përket asaj që tu është kam kërkue, seancën tjetër kryetarë, ti bie të protokoluara nga sekretariati të gjitha kërkesat e cilët janë bërë për shkollën e mes për Rushdi Berisha. Ti e shumë i sigurt. Më përmjën kesh me thonë, se po do është të mbrohësh me drejtoren, të mbrohësh drejtoren, edhe kur po dalisht tu po humbish, nuk po kom qef me të pa në kësot pozicion. Gjimnazin e konsiderojmë akademi, do të arrujmë akademi bashkarisht, edhe duhet japim mund për atë gjimnaz. Jo vetëm dilet fortora dhe të folet për atë gjimnaz. Nëse nuk ke diçka, nëse ke diçka të mi vesh pikë, ti dhe fjallëve kom qef darish këtu. Unë e kom në fakte të inqizuara që punimet në anekst kanë filluar në 10 vjetor të vitit 2023. Ju pëthoni ka qenë projekti vitit 2023. Me qëfar regulor, me qëfar ligje le josh kompanin në fund vitit me filluar. Sancën para prake, para kësaj, ta kumë bo kërkesën, e ka pas drejtori, ka thonë do të përfundoje. Pa për 2023 ka qenë, me 10 vjetor të ka filluat. Jo për shdo? Sa duhet, shka duhet? 2010 vjetor të vitit, nëse ku më ga bua teknikisht në falë. Me 10 vjetor të vitit 2023 kanë filluat punimet. Ju thatë se projekti ka qenë
i vitit 2023. Me çfarë të drejtë po? Edhe po pranoj tash. Po me çfarë të drejtë lësh për 20 ditë vetëm ardhmë me përzija ti me të lodhit. Drejtori tha se do të shqyrë me menagerin ku kanë arritur punimet, ju tash tha se ka dështua ajo. Ju koordinohu në mirë, edhe dhe një këtu. Unë e kuptoj se çfarë problemi për ju në gjarë për ju vjerë këtu. Se drejtori i drejtorisë arsimit du të dele këtu edhe të jepe kësë shalime. Ju të drejtojmë unë e juve sekretar edhe drejtori dhe finansë. A për kërkesat, seancën tjetër kësmet për zotit të bje të gjitha kërkesat të protokolluara nga sekretarat i shkollës. Faleminderit. Faleminderit zotri Selaj, fjalën e ka Arton Loshaj. Mos diskutoj si fundit dhe veçesë në votim. Përshëndet për gjithë. Unë nuk deshka të diskutoj sot, por në vitërëje, në dhune kryetari me dalë në fëltore. Zërnja kryesuse, me më mirë që nuk lejove të kapët këj kuvend, nuk është koha komunizmit, nuk mundet mirët fjalla e lirë e qytetarit, nuk mundet në mirët fjalla e lirë e delegatit. Ta që dhe njerë fanderit shumë, se nuk është komunizm për këtë fëltore edhe për këtë generata, ka luftuar shumë njerës, ka ndonë dirë se gjake di e shumë sanë. Më ndonë në herën tjetër, mos tentohet mu kapë kuvendit qysh është tentohet dhe qysh po kapët, mu mos të bëjmë më total, se është për faqet e zezë. Sa për të automjetet e që keme fes, unë jam punëtori që keme fes aty, edhe di gjenë automjetet e shumë mirë, ju keni pas dëshirë kryetarë, sa për një ditë me Zotin Barë Venoli me mësusin e ju, keni pas që me dijat me punë sa një ditë ato automjetet me qenë në gjenit mirë, ato automjetet du me qenë në gjenit mirë 24 orë, 7 ditë, 865 ditë. Me dhëmë, s'po du ma shumë me diskutuve se unë e di ma minë atë gjenën e automjetetve se unë direkt punoj me kolegën e ndru me zonën e sati. Falim diri Tarton, atëhere që esim në votim. Pikën e 5, raporti financiari i shpenzimeve janarë që shorë 2024. Kur është, kush është pro kësaj pikës? A ka kundër? A ka abstenim? Me 14 vot aprov, 3 kundër dhe 0 abstenim, e miratojmë edhe këtë pikë. Atëherë të ndëruar asamblejista, apo vazhdojmë të pika 6, apo... Ok. Atëherë të idojmë të pika e 6 miratimi statutit të QTMF-s. A do, dikush me marë fjale, kryetari i komunës. Të ndëruar delegat, në vetëm dështë atë jam një sërinë, nuk dështë atë jam marë fjallën delegat dhe cilët nuk kanë votu, nuk kanë diskutu. Unë dështë vetëm do të kërkova nga kërësusja të zbatohet rëmëlorja për ata delegatë cilët e kanë shpëzuat drejtën e tyre dy diskutime i pas brenda një pike 13 ditis. Kurse ti, Arton, ke pas drejtë me dalë, nuk e këmë të frasë fjallën për ty. Sa i përket pike 19 ditis për statutin e QKMF-s, jo dini që edhe në seancën e kalume, kjo ka qenë dhe si pike 19 ditis dhe unë ka pasur, kanë gjallë debatë, sidomos në një 13 i statutit, edhe që dini të do të që statuti QKMF-s, është statuti cili është marë nga ministria, dhe vetëm jënë bërë disa ndryshimet vogla, dhe është pru në asambleje për miratim. Unë e para se me të thotë asambleje, edhe asamblisët të debatojnë për statutin, unë e propozoj që dhe thotë disa ndryshimet, disa plëcimet të nënit 13 të statutit të QKMF-s, ku në këtë nënit dëshiroj të shtoj që dhe thotë pasi se QKMF-ja janë ka mbi 100 të punësuar, dhe në bazë të rregullorës nga kemi të QKMF-ja ka drejt të ketë edhe zëvendës drejtor, andaj unë propozoj që në statut të futet në nënit 13.4
edhe do thotë çekën e feja duhet të ketë edhe zavendës drejtorin. Pastaj në pika 4.1 zavendës drejtori e ndihmon, do të shënohet edhe ndihmon drejtorin në kryerjen e punëve të përditshme dhe punon në iniciativën e tij dhe i zbaton do thotë udhëzim propozimet e tija në kohën kur ai nuk është do thotë prezent në ÇKMF apo është në pushime të tjera. Dhe pika 4.2 zavendës drejtori duhet të jetë nga komuniteti jo shumic, nëse drejtori është nga komuniteti shumic ose edhe anasjellës. Mund do të thotë që drejtori të jetë nga komuniteti jo shumic, atë zavendës drejtori duhet të jetë nga komuniteti shumic. Por për momentin në statut duhet të shënohet se do të thotë zavendës drejtori duhet të jetë nga rradhët e komunitetit jo shumic, nëse drejtori i ÇKMF-s është nga rradhët e komunitetit shumic dhe anasjellës. Faleminderit. Faleminderit, kryetar. A do dikush me marrë fjalën? Zotëri Munir Jonosi, ka fjalën. Zahvaljujem se, gospođo predsedavajuća, poštovani predsedniče, poštovani članovi zakonodavne i izvršne vlasti, poštovani mediji, poštovani predstavnici OSCE-a. Ja sam na prošloj skupštini dugo govorio o ovom statutu i uneo par predloga. Drago mi je da je predsednik dao da se u članu 13 uvrsti i izbor zamenika direktora s obzirom da na to imamo zakonsku osnovu i da je tako i u unificiranoj verziji statuta ČKMF-a na Kosovu. Ja bih samo predložio, pošto je predsednik dao jedan takav predlog, da u članu 14 ubacimo i stav 4, da postupcima za izbor zamenika direktora upravlja Direktorijat zdravstva i socijalne zaštite. Hvala. Faleminderit, zotri Jonosi. A do dikush tjetër me marrë fjalën? Në qoftë se jo, atëherë hedhim. Marton Lusha e ka fjalën. Ky statut ka qenë edhe vitit e kaluar, është i njëti me disa ndryshime. Keni pas kohë, më vjen mirë kryetar që e futet edhe nënën 13, po keni pas kohë. Janë marrë minutat e fundit me bërë këndushimin, keni pas kohë ma herët, unë pa ta qetë e mësusin bëharësat me një pak, për që kemi thënë me forë, për statusin me forë. Por nese, ti e kretarë në që me marrë fjallën, unë shpresoj që ky statut mos jetë veç sa për performancën e juj, mos jetë sa për cu e faqe, vetëm të vëtohet e të futët në ato fjokët e të me ta mërë pluni, se me të vërtit ka shumë nevojt për statis dhe vëtot edhe të miratot, se ka shumë ngece në shëndetësin e komunës Dragashit. Nuk përdu më jafuzua juve sot që njarë, ku këto probleme kanë qenë edhe me pushtetin e PDK-s ku vi asamblist i asaj partije me njëtin drejtor të pamëshmi mësusin bëhar. Thashe dhe një më përmën mirë edhe do t'i lexoj do nene të cilët do t'i vëtoj me gjithë qipë, unë si asamblist, por me siguri edhe grupi parlamentari PDK-s, shemull nënin 7.11.1, ku thotë se shërbimet e kujdesi shtepiak përshien shërbimet e kujdesi në nënës dhe fëmijës, këtu një kohë është dalë në teren, tash një kohë nuk dilët, kujdesi paliativ, si edhe kujdesi shtepiak. Jo dini shumit që shumit sa qytetarët tonë janë të moshur edhe tri të ty në jam gërbet, kërkësht nga drejtori edhe nga menaxhmenti që urgentisht pas votimit këtij të mirën me këto kategori, për arsye se edhe shumë
punëtorë të rrë që keni marrë, kolegët minë që të me pëmë, mes ku i keni marrë për medal në teren, e keni edhe makinë për medal në teren, për kudesin paliativ, punëtorët të i keni marrë edhe rrinë në qendrët e mjekësisë familjare. Më thonë, këta duhet këta dhe ne duhet dalim në teren. Pastaj në një 9.1.2.4, zyra e prokurimin. Unë që 25 vite punoj, nuk ka zyra e prokurimit, se dhja duhet, në qovë se duhet me siguri, një të prit, një vend dhe një vend të lirë, dikuj mja më pësue, po mirë është, së është problem. Në një nëmër 10, që ka funksionue, për fatë keqë të ashtë nuk funksionon, është sistemi informativ shëndetësor. Kryetari i di se mjek, sistemi informativ shëndetësor, pika 2 të departamenti i sigjitim dhe ministrisë shëndetësisë në koordinim me QMP bën implementimin e sistemit dhe funksionimin e tij në të gjitha nivelet e institucionet e kujdesit personal shëndetësor. Sistemi informativ në asnjë institucion nuk punon kryetar. Tu ka ngjecje, ka pas sistem informativ shëndetësor e dim si bar, tash nuk ka. Tash nuk ka hiç. Keni premtuar kështu një kod gjatë që do t'i bën funksionale edhe në përqendra mjekësisë familjare, edhe në AMF, por nuk keni pa, prej zbatim ka këto. Në një 11 këshilli drejtues struktura, edhe këtu prej formohet në struktuese, gjendja është e mirueshme që AMF, por fat keq. Kështu keni gjetë, po mësu si barë ala po vazhdo në matu tjetë, një jetin a vazhë. Dhe më dhe në këtu në këshillin drejtues do të ketë drejturi që kemi efes dhe cili kërëson, u thecë i departamentit mjekësisë familjare, kryen firmieri ose kryen firmieria, udhëtesi i departamentit administratës, koordinatori për cilësin e shërbime shëndetësore, përfaqësuesi i sindikatës, përfaqësuesi nga këshilli pacientëve. Më thonë pres nga ju që këto ti formoni. Në një 12, kompetencat dhe detyrat. Pastaj na shkëm të në një 14 procedura e mërimit të drejtorit dhe kryen firmierit ose kryen firmierit. Po të drejtori të shkën, po më vjenë mije, se të në natën e kalovë, po kam diskutim. Pasi të votojmë për status, do të me zbatuhe në zgjatë drejtorin me konkurs kretar, edhe kërën për mirin, ose kërën për mirin për presë. Po presë shumë shpet edhe me ty të duhet ku me votuhe, të shojmë mas votimin kësa që ka të dëmoni. Me vazhdu ma shumë kretar, mos për natë djenë në i kërcnim në diçka se kini marak, se e parë se i thaj edhe uranit, unë e kom marak mi zejt njerëzit, po shkërsh për më zajmë ishe dhe muve, s'ka kush më ruën, mami, s'po diskutoj shumë, për ju i vetëm, ba. Po, të këtë dhe s'në thashe t'ja, në të mërë marë. Falim derit, Arto. Atëherë, kryetari komunës i patë disa kërkesa bashkë me zotërin Muni propozime. Ndërsa Arto Lojshaj deshti që këto disa nenet të funksionojnë pasi janë të mira dhe për statutin e QKMF-s, atëherë nuk i daj veç që pranon Muniri, po të dyat të piqesit bashkëta, për bashkëta, dhe të kryetarit të dhe të Munirit piqes bashkë dhe piqes në botim këtë status. A pranon? Atëherë me këto dy kërkesa nga kryetari zotri Muniri, e qesim votim statusin e që ka më fasë. Kush është pro? A ka kundër? A ka abstenim? Me 23 vota pro, 0 kundër dhe 0 abstenim, miratohet statuti i qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Dragash. Atëherë e kemi veç pikën eventuale, apo vazhdojmë pikën eventuale edhe... Se kemi ferin ora një o pëse që mundin e krye dhe dalim pos. Veç një pike kemi. Po, si të përdozit a pa u, shkëm të.
Sa kodën i pausë. Vështë një trakanë në vitinë. Qështë një vetëm kryetarë, që të sejë, pas pausës e në kemi me pikën e vituarit dhe e vituarit. A shë e pausë? A të herë, nërani të te në sansë. Në ndërë. Atëherë të dashur kolegë, pasi që Noranjo vetë dashtot me dalë për drekë edhe Noranjo u ka këthimi, na disa kemi marë pjesë, disa nuk kanë ardhë në pikëm në eventuale. Atëherë unë me këtë ardhje, po thomë që është u konë shumë i që pikën eventuale mi parashtrua kryetarit pyetje drejtorave ti, po pasi nuk kemi korum e mbylli këtë seancë, shina që seancën tjetër. Eu vou procurar.